Три vjetënji vite me sukseset dhe dështime tona në qeveri dhe në opozit. Jemi ne, Partia Demokratike Shqipërisë dhe Demokratës Shqiptarë, që kemi përcaktuar shkëputin nga diktatura dhe kemi çarë rrugën e re të Shqipërisë drejt vlerave të Perëndimit. Ndaj, si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Që ne të bëhemi bindës për shqiptarët, që ne të rikthejmë besimin e shqiptarëve tek Partia Demokratike, duhet guxojmë t'ju themi sot atyre si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ky është një akt i madh. Është një akt i guximshëm. Pasi do të na duhet të aprovojmë sot se çfarë do Shqipëria. Dhe ne do t'u aprovojmë. Do të jemi partia më e pastër në Shqipërinë për bërje të saj. Duke mos lejuar radhët tona dhe në ekipet drejtuese të Partisë Demokratike, njerëz që turprojnë shoqërinë shqiptare. Dhe duhet bijem dakord sot për këtë standard që do të përfshi këto kategori. Nuk do të lejojmë strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, njerëz që kanë lidhje me historinë e dhimbshme të shqiptarëve, që ka qenë diktatura komuniste e Enver Hoxhës, historia genocidit komunist Shqipëri, nuk do të gjej kur, jo vetëm asnjë avokat, pa asnjë personazh që ka lidhje me atë regjim dhe atë parti. Si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Nuk do të lejojmë në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike njerëz të inkriminuar në çfarëdo veprimtarie kriminale gjatë tyre 30 viteve që janë bërë objekt dënime penale për krime ndaj bashkëqytetarëve, ndaj qenieve njerëzore, krime ekonomike, vepra penale apo përfshirje në organizata kriminale. Dhe këto jo vetëm për ata që do të bëhen të zgjedhurit e popullit, përfaqësuesit e demokratëve dhe të popullit shqiptar, por dhe për zgjedhurit e Partisë Demokratike. Si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Nuk do të lejojmë në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike njerëz që cënojnë orientimin perëndimor të Shqipërisë, devijime populiste dhe nacionalizmat verbra që synojnë destabilizim të rajonit dhe krijojnë pasiguri për të ardhmen e Shqipërisë. Partia Demokratike duhet dhe do të jetë garancia e shqiptarëve që do të jetojnë në një vend me syt, mendjen dhe trupin perëndim. Si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Nuk mund të lejojmë Partinë Demokratike, njerëz apo prirje antidemokratike që cënojnë lirinë e votës, institucionet demokratike të partisë dhe devijimin e vullnetit të qytetarëve. Kjo do të jetë garanci për një Shqipëri të lirë, që ditë votoj, ditë zgjedh dhe ditë të përfaqësohet me dinjitet. Si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Nuk do të lejojmë Partinë Demokratike dhe strukturat e saj, element nga bota e errët të lidhjeve të politikës me biznesin, e lidhjeve të botës krimit me politikën, dhe aq më keq e lidhjeve të organizatave rajonale apo ndërkombëtare që përpiqen të sfidojnë demokracinë dhe orientimin perëndimor në emër të sovranizmit, gjë që nuk kupton nën shtrimin e shoqërisë ndaj një autokracie oligarkësh dhe diktatorësh të rinj. Si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. E di që kjo është një sfidë e madhe, por ne do të rritemi me këtë besim në mendje dhe në zemër, pasi vetëm kështu shqiptarët mund, duhet dhe do të na besojnë, duke na parë se kush janë demokratët, kush jemi ne. Kjo është sfida jonë. Si do të jemi ne sot, do të jetë Shqipëria nesër. Vlezër dhe motra, zonja dhe zotri,
Kjo nuk është një histori e re e Partisë Demokratike. Ky është një avancim i historisë tonë. Ne jemi partia që kemi propozuar dekriminalizimin e politikës dhe sfundmi vettingun për politikanët. Ne kemi përpara një sfidë re. Duhet bindim shqiptarët që jemi partia që i bën këto gjëra, jo vetëm i thotë. Dhe i bën duke nisur nga vetja, duke lënë jashtë radhëve tona, ata që duan të sfidojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për hadhet e tyre personale, pikrisht për lidhjet e politikës me krimin, për korrupsionin, lirinë e votës dhe sundimin e ligjit. Ne do të ofrojmë shqiptarëve jo vetëm njerëz si model për fajësimi, por dhe një program si siguri për zhvillimin dhe mirëqenien ekonomike. Shqipëria sot vuan pikrisht nga mungesa e lirisë ekonomike, vuan nga kapja e shtetit. Mungesa e lirisë ekonomike është tipar i shoqërive autoritare dhe të korruptuara, ku gjithçka është në dorë të një njeriu në krye të punëve të vendit. Mungesa e lirisë ekonomike pengon qindra, mijëra iniciativa private që ndihmojnë zhvillimin, varros qindra mijëra ëndra që duan të kontribuojnë këtë vend, dhe mbi të gjitha i heq vendit mijëra mundësi zhvillimi dhe lë në treg vetëm idet dhe interesat e një njeriu. Ne do të ndryshojmë këtë. Kryeministri i jashëm këtij vendi nuk do të jetë pronar i ideve tuaja, nuk do të jetë licencues i ideve tuaja, por vetëm garantues i tyre për të mirën e vendit. Askush nuk do të pengohet të zhvillojë këtë vend me kontributet e tij apo të saj, të vogla apo të mëdha. Askush nuk do t'ju ndalë të bëni ëndrat tuaja realitet vetëm sepse nuk e njihni apo s'keni numrin e celularit kryeministrit. Askush nuk do t'ju pengohet zhvillojnë ekonominë tuaj, dyqanin tuaj, shtëpinë tuaj, biznesin tuaj, kompaninë tuaj, investimin tuaj, pa e njohur Lulzim Bashën. Kjo është garancia më e madhe që Shqipërinë do ta bëjmë bashkë. Unë do t'jem aty për t'ju garantuar se askush nuk do t'ju prek ëndrën tuaj. Ne do të shpëtojmë Shqipërinë dhe shoqërinë shqiptare nga kapja e shtetit. Në Shqipëri ka 8 vite që nuk bëhen ligje për të zhvilluar ekonominë, por bëhen ligje për të kapur shtetin nga disa individ. Shqipëria ka më shumë akte normative dhe VKM të dedikuara për personat veçantë sesa ligje normale që u shërbejnë gjithëve. Ka më shumë VKM për 6 oligark, me emër dhe mbi emër, sesa për shoqërinë shqiptare. Ky nuk është shtet i kapur. Ky nuk është shtet i korruptuar. Ky është shtet i të korruptuarve. Ky është shtet i dorëzuar para mafias, dhe ne duhet ta shpëtojmë jo vetëm shtetin, por duhet shpëtojmë edhe shtetarët e dorëzuar para tij. Kapja e shtetit është korrupsioni më i madh në historinë e një vendi. Pasi ai devion vullnetin e zgjedhësve dhe të zgjedhurve në duart e 10 personave që komandojnë një kryeministër, aksionar dhe kukull të mafias. Është devijimi më i madh i vullneteve për iniciativë të lirë, pasi i shtyp pushteti i 6 oligarkëve që komandojnë kryeministrin. Mbi të gjitha, është devijimi strategjisë të zhvillimit vendit, pasi Shqipëria nuk zhvillohet më duke parë se si ta bëjmë më të mirë, por si do të bëjmë më shumë lekë dhe si do ta shpëtojmë nga falimentimi filanin apo fistekun. Dhe këtë duhet të tregojmë sot, jo vetëm me programin tonë ekonomik, por me vullnetin për të ndarë nga kjo praktikë me guxim dhe duke denoncuar këtë realitet, sepse si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ne do ta bëjmë Shqipërinë një vend dinjitoz, jo duke mohuar historinë e saj, jo duke mohuar arritjet e diplomacisë shqiptare apo realitetin e madh të shtetit të ri të Kosovës, por duke i dhënë seriozitet dhe qëndrueshmëri të ardhmes
perëndimore të kombit shqiptar në çdo shtet ku ata jetojnë. Ne nuk mund të jemi aleat të Shteteve të Bashkuara apo Bashkimit Evropian, duke qenë të pazot për të zgjidhur krizat brenda vendit. Ne nuk mund të jemi aleat perëndimit, duke u sjellë si lider të Koreas Veriut. Ne nuk mund të jemi një vend që rrezaton perspektivë europiane, duke u sjellë si ajatolla në drejtimin e vendit. Politika më e mirë jashtë Shqipërisë është politika e brendshme. Ashtu si qeverisë Shqipërinë, ashtu je për botën. Dhe ne do ta ndryshojmë të realitetin. Politika jashtëme nuk është show i një kryeministri ekzibicionist, por rrezatimi që vjen nga një vend modern, properendimor, një shoqëri e civilizuar, e çliruar, që zhvillon në liri potencialin e saj të plot. Ne do të jemi në një gjatësi vale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për politikën rajonale, për raportet me fqinjet dhe mbështetjen ndaj Kosovës, por rreth parë duke bërë detyrat tona të shtëpisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.